Faleminderit zoti Koçi. Fjalën e ka zoti Bardhi, 10 minuta për juve zoti Bardhi, përgatitet zoti Orion Braç. Faleminderit zonja drejtuese e seancës, nderuar koleg, dashur bashkëqytetar. Këto ditë mësuam se qeveria ka rritur tarifën e korrupsionit. Nga një tender modest prej 8 milion lekësh i Ministrisë Shëndetësisë, kuptuam se tarifa e korrupsionit në qeverinë e Edi Ramës ka shkuar 40%. Kur kryeministri i sotëm hyri në politik, ai njihej si Mr. 10%. Ky është një politikan që në fakt karrierën e tij e bazoi te korrupsioni dhe prej 25 vitesh nuk nje të ndalur. Sot kemi një kryeministër me një etjet pakufishme për pushtet. Sa më e madhe dëshira për pushtet, aq më i madh është korrupsioni. 40% vjedhin këta vetëm me një tender, po duan që popullit besoj se ky është një rast i izoluar, se këta nuk janë gjithë kaq hajdut sa që ishte në fakt zëvëndësja apo varcja bashkëpunëtorja më afërt e ministrit të shëndetësisë. Populli thot se peshku që elbet nga koka dhe ka shumë të drejt. Aty ku ka vullnet, korrupsioni luftohet me të vërtet. As nuk bëhet të atër, as nuk ushtrohet presion ndaj drejtësisë. Merrni rastin e suksesshëm të Moldavisë. Aty po ndodh një luftë spektakolare kundër korrupsionit, sepse në krye të kësaj lufte qëndron një kryeministër e ndershme, e zgjedhur me votë të lirë dhe që ka frymzuar të rinjt, profesionistët, shoqërinë moldave për të bërë pjesë e kësaj betaje të vështirë. Shqipëria në fakt është vite dritë larg Moldavisë. Pas dy dekadash e gjysmë në pushtet, Edi Rama jo vetëm nuk ka bërë kurrë asgjë për të luftuar korrupsionin, por ka ndërtuar një sistem shkatrues për demokracinë. Cili nga ju sot, kolekt mazhorancës, do dalë do thotë që tarifa e korrupsionin qeverin tuaj nuk është 40%. E keni të pamundur të mohoni faktet që spaku ka sjell në rastin e tenderit Ministrinë e Shëndetësisë. A na mjafton ne ky rast i spakut? Absolutisht që jo. Prandaj në vend që ta sulmojmë, duhet ta inkurajojmë. E di që është e vështirë, e di që qeveria, kryeministri, emisarët e tij janë në përpjekje të vazhdueshme për të kontrolluar drejtësinë, por s'ka asnjë shpresë tjetër konkrete që diçka në këtë vend të ndryshojë për mirë. Korrupsioni është një çështje që prek çdo aspekt jetës tonë. Jo më kot ai zë vendin e parë në çdo sondazh dhe hulumtim të shoqërisë tonë. Mbi 80% e shqiptarëve e shohin korrupsionin si problem kyç dhe duan që kjo të ndryshojë dhe me drejtë, sepse korrupsioni përkejson shërbimin në sistemin tonë shëndetësor, përkejson arsimin e fëmijëve dhe të rinjve. Korrupsioni mbyt të drejtat e njerëzit. Korrupsioni vën rrezik sigurinë kombëtare. Korrupsioni dëbon njerëzit nga dheu i tyre. Korrupsioni zbraz buxhetin e shtetit për të mbushur xhepat e qeveritarëve. Korrupsioni dobson njerëzit e zakonshëm dhe fuqizon njerëzit me pushtet dhe krimin organizuar. Çfarë vlere ka rritja e pagave kur korrupsioni mbretëron në Shqipëri? 40% e taksave tuaj nderuar qytetar vilen, 40% e pasurive kombëtare vilen. Mos harroni, nga 10% ku e mori për herë të parë pushtetin, Edi Rama e ka çuar 40% taksën e korrupsionit. Mendoni sa shumë kemi humbur nga korrupsioni në shëndetësi, në arsim, në infrastrukturë. Në një vend kaq të vogël dhe kaq i pasur sa ne, duhet në fakt ishte Zvicra në zemër të Ballkanit. Por korrupsioni na ndalon të begatohemi, na ndalon të punojmë në vendin tonë dhe fitojmë me djersën tonë. E shoh që nuk po rrini rehat në karrigët tuaja zotrin ministra, e kuptoj që krijon alergji lufta kundër korrupsionit. Por për shembull ju mund ta ndihmoni drejtësinë drejt për drejt duke rrëfyer rastet në dikasteret tuaja. Për shembull zonja zëvendës kryeministre, sa e keni tarifën e korrupsionit ministrin tuaj? E keni biseduar me sekretarin tuaj të përgjithshëm? Me pjesën e luanit fondeve të rrugëve dhe të energjisë, ju patjetër duhet ta keni mbi 40% gjobën për çdo prokurim publik. Pyeteni dhe na e thoni. Edhe ju zonja ministre e financave dhe ministrin tuaj
duhet jeni në një garë të fort me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me Ministrinë e Infrastrukturës për të zhvatur sa më shumë nga fondet publike përmes tendrave dhe procedurave korruptive. Në diskutim sot nuk vihet më a merrni 40% të vlerës së tendrit, po sa më shumë se kaq merr secili prej jush. Pyetini dhe ju sekretarin tuaj të përgjithshëm, jo ato të arrestuar, për normën e gjobës në tendrat në ministrin tuaj. Nëse nuk je e kënaqur prej ti, pyet sekretarin e përgjithshme të paraardhësit tënd. Njerëzit e ti i lëviznin parat e korrupsionit me thas nga njëra shtëpi në tjetrën, derisa përfunduan në shtëpitë e sanitareve. Zonja